Nisi faza e dytë e lungomarrjes me shtrirjen e saj deri tek tuneli ujë të ftohtë. Punimet janë inspektuar nga vetë kryeministri i vendit Edi Rama. Projekti i arkitektit të famshëm belg, autori i lungomarrjes, parashen një transformim spektakular të këtij segmenti të dytë, ku hapësira deri sot e ngarkuar dhe ngatruar nga gjithë fallet nga hinash dhe platforma të ndërtuara ndër vite, do të pastrohet tërësisht dhe do të rindërtohet në funksion të fuqizimit të imazhit të Vlorës së rilindur turistike. Kryetari i Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli, ka njohur kryeministrin Rama me projektin. Ka filluar faza e re e projektit nga fushat e sportit deri në drejtim të tunelit. Parashikohet që ky projekt ka filluar me prishjen e gjithë ndërtimeve pa leje dhe të gjitha ndërhyrjeve që janë bërë në vite. Kthehen përsëri në identitet, krijohen plazhe, krijohet shkallarja që do vazhdoi aty pikërisht ku mbarojnë fushat e sportit dhe në drejtim të tunelit. Në këtë pjesën këtu të ketë një ramp për të futur nën tokë dhe gjithë të hapësirën, gjithë të lartësinë, ta shfrytëzojmë për të përpasur një parkim dhe kjo është ajo që zgjidh përfundimisht pjesën e parkimit. Kto do prishën këto gjitha? Gjithat. Këtu në një vend të tillë ecim drejt me projektin dhe gjithë pjesën nga mbrapa organizojmë një dy kate në parkim dhe gjithë kjo bëhet një pjatë, që është ndërhyrje. Fitojmë 160 vende parkim. Ndërkohë që ata organizojnë dhe lënë parkimin siç është aty te pjaca. Kjo hapet këtu. Kjo e gjitha është një shesh i madh i tërë komplet dhe të hiqet komplet parkimi. Nga ana e tij, kreu i qeverisë Edi Rama tha se gjithë kjo zonë duhet të pastrohet. Sipas Ramës, si gjithë ky territor duhet që t'i kthehet publikut. Duhet pastruar totalisht gjitha, sepse duhet të garantohet që gjithë cilësia dhe bukuria e arritur në lungomarrje të vazhdojë të shtrihet deri te tuneli tani. Kjo është faza tjetër, faza dytë. Faza tretë pas është matan, po ne këtë pas kemi këtë projekt. Nga ku mbaron lungomarrja tek tuneli dhe që do të thotë që këtu duhet pastrohet çdo gjë. Gjithë kjo pjesë çka ka nga këto karakatinat, duhet parë edhe çdo gjë pa leje duhet të rrafshohet, sepse duhet i kthehet publikut e gjitha. Kjo është logjika e gjithë i investimi. Për ndryshe, të bëjmë diçka që nuk na falet. Tu duhet ndodhi një zhvillim spektakolar edhe projekti është fantastik. Tani duhet ta realizojmë për pikërisht, pa ceduar asnjë centimetër. Pjesë e projektit do të jenë disa pishina për të rritur dhe fëmijë, hapësira pushimi buzdetit të lidhura me shëtitoren nëpërmjet shkallëve.